إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، falëndrime dhe lavdratat i takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, i cili në vegatoj dhe në vazhdueshmëri në vegaton me të mirat e ti. Ai është i lavdruar i subhanahu wa ta'ala. Salatet, selamet qofshin bi pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, bi familën e ti, shokët e ti dhe gjithë musliman që pasojnë uzim në tyre të ditë në gjikimit. Allahumma amin. Në gjdo dispozit shëriatike, në çdo urdhër të Allahut subhanahu wa taala që Allahu na ka urdhëruar neve që t'i veprojmë, ka dobi për besimtarët, ka dobi për njerëzit. Dobit që janë në urdhrat e Allahut subhanahu wa taala ka mundësi të jenë dobi vetëm për botën tjetër, dhe ka mundësi të jenë dobi që janë për këtë dhe për botën tjetër. Dhe të ndalesat aty ku Allahu Gjelle Gjelaluhu në kanë dalu neve, e gjitha është e damshme. Nuk ka asë një farë dobije. Edhe në qofë se egziston dhe një dobi eventuale, dami asaj është shumë më i madhë se sa dobija. Pra gjithçka që Allahu neve në kanë dalu e, gjithçka, pa përjashtim, që neve Allahu në ndaloj, në urdhëroj që ti largohemi, na urdhëroj që ta praktisim atë send, ai send është i dëmshëm. Ai send është i dëmshëm. Vetëm se varet dami është më i hershëm apo i mëvonshëm. Mirpo, dami ekziston. Dami ekziston saqë i le gjurmët e saj për një periudhë shumë të gjatë kohore, për një periudhë shumë të gjatë kohore. Ashtu njëjtë siç punë e mira e lëm begatin edhe pasaj, edhe punë të këqija e lëm dikimin edhe pasaj. Allah të regon në surën Kehf, në gjarën e Musajt a.s. me Hidrën a.s. Dhe në një prej tre ngjarjeve është ngjarja e fundit, ku Musaj a.s. e pyti Hidrën a.s. për murin që e ndërtuan. Tha Hidri a.s. emme l'gjidaru fe kane li gulamejni jeti mejni fil medineti wa kane tahtahu kenzul lehuma wa kane abuhuma saliha fa arada rabbuka en jebluga e shuddehuma wa jastakhrija kenzahuma rahmeten min rabbik dhalike ta'wilu ma lem tasti' alejhi sabra. Tha saj përket murit për të cilën mbyte dhe nuk bane sabër, tha ai mur, nën atë mur kishte një thesar. E babai këtyre dy djelmoshave ishte njeri i mirë. E Allahu dashti që ata të rinë
moshën madhore dhe ta nxjerrin thesarin rahmeten min rabbik, mëshirën nga Zoti jot. Kjo është spjegimi i asaj për të cilën ti nuk mujte me bo durim. Çka than dietarët? Nga kjo ngjarje nxjerrin një dobi shumë të rëndësishme, e ajo është se begatit apo ndikimi i të mirës, gjurmët e të mirës vazhdojnë edhe pas vdekjes së personit. Allahu e ruajti thesarin e këtij njeriu për shkak se kana abuhuma salihah, babai i tyre ishte njeri i mirë. Babai i tyre ishte njeri i mirë. Edhe e keqja vazhdon dënimi në këtë botë dhe në botën tjetër për atë cili ban keq dhe nuk pendohet te Allahu subhanahu wa ta'ala. E kemi ngjarën e Firaunit ku Allahu subhanahu wa ta'ala tha dhe na e mbrojtëm Musajin a.s. nga intrigat që i pshjelloj, që i boni gati Firauni për ta. Tha wa naru ju aradun alejha guduan wa ashia, dhe zjarit dhe balafaqohen me zjarin sabah dhe mbramje Firauni dhe paria Firaunit dhe ushtria dhe Firaunit dhe njerëz e Firaunit takohen me zjarin e xhenemit në varr dhe ditë në gjikimin kur dalin para Allahut do të kenë dënim edhe më të dhëmshëm. Do të kenë dënim edhe më të dhëmshëm. Cila është këshilla për veten dhe për juve? Këshilla për veten dhe për juve është në një pikë të cilën e shoh për fat keq të vetja dhe të shoqëria muslimanëve, pikë të cilës na nuk i kushtojmë shumë vëmendje, e pikë e cila është shkatruse, pikë për të cilën Allahu xhalla fiula i shkatroi popujt më herët, ajo është çështja e mëkateve. Është çështja e mëkateve. Mos kujdesi ndaj mëkateve. Mos kujdesi ndaj asaj që Allahu e ka ndaluar. E ky mos kujdesi ndaj mëkateve, ndaj të ndaluarës, ndaj haramit i madh apo i vogël qoftë ajo, duke fillu prej të harami ma i madhë, shirku i madhë, dhe dhe të harami ma i vogël, ishin dhe janë sebeb të cilat kanë ndikime të shumëta të njeriut dhe pasojat e tyre mëkateve janë shumë të mdhaja. Dhe shpesh herë në e lypim ilaqin nga e djathta dhe e majta, dhe asë njëherë nuk në shkon mendja se ilaqi i shumë problemeve tona është distancimi dhe largimi prej mëkateve. Largimi prej mëkateve dhe kthimi te Allahu subhanahu wa taala. Këto mëkate, për këto mëkate Ibn Kaimi rahimahullahu taala ka shkruar një libër, Sëmundja dhe ilaçi. Kush e lexon atë libër, secili, pa thënë pa përjashtim, secili e gjen veten e vet atë. Secili e gjen veten e vet. Dhe para mendon se Ibn Kaimi rahimahullahu taala këtë libër e ka shënuar për ta. Kur ta lexosh, mendon se ai e ka shënuar për ty këtë libër. Dhe ta ditë gjendjen tonë pikë për pikë, ata kanë shënuar një libër për këtë çështje. Çështja e mëkateve. Thotë Ibn Kaimi rahimahullahu taala. Se ndonjëherë apo shpesh herë na nuk i kushtojmë vëmendje mëkatit, themi mëkati i vogël është. Apo për ndonjë prej shirkjateve, shirk i vogël është, apo kufër i vogël është, apo është diçka jo shumë e rëndësishme. Kurse dietarët e parë të muslimanëve, muslimanët e parë në përgjithësi, ata janë rujt edhe prej disa halalëve, me frikë që mos të bëjnë ndonjë haram. Jo diçka të uryer, jo diçka mëkat i vogël, jo mëkat i madh, jo shirk i vogël, jo shirk i madh, kufër i vogël, kufër i madh. Halalën e kanë lënë. Të lejuarën e kanë lënë. Kan thënë pse? E kemi praktis të lejuarën me frikë që mos bëhet çka kjo lejuarat në shtëpi drejt të ndaluarës. E për të ndaluarën, subhanallahu, kanë qenë shumë kujdesshëm. Sa është i rrezikshëm mëkati, sa është falëndikimi ka mëkati, i bëj Ibn Kaimi një listë të ndikimeve, një listë të sendeve që kanë ndodhur në histori që na jep neve mësim. Thot Ibn Kaimi rahimullahu taala, a thu valë, qka bani, apo kush e nxori Ademin alayhis salam prej gjennetit, prej venit të begatis, të lumturis, të knatsis, aty qka pa gjithë qka, qka e nxjeri prej aty, mëkati.
A thu val, qka e zviti iblisin prej qjejve, aty kishte vend për ta, adhuronte Allahun subhanu wa ta'ala. Qka e bani që Allah ta ndryshon, tja shëndron diçka të keqe, fotografinë jashme të iblisit, e edhe më të keqe të mbrendshme në tina. A thu val, qka u ba, që ndryshoj, tesbihu, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, që e ban të iblisi, me të gjitha fjalë dhe veprat dhe veglat e kufrit dhe shirkut. Qka e bani ata? E bani mëkate. E bani gjunaj që e bani Allah, subhanu wa ta'ala. Thot Ibn Kajimi, a thu val, qka ndodhi që Allah, subhanu wa ta'ala, të dërgon një britën trishtuse të populli i Themudit dhe të shkatron të gjithë. A thu val, qka bani që Allah dërgoj të populli Shuajbit mjegula, e kur umbledhëm bi popullin, Allah u lëshoj për mjegullave zjarë dhe i shkatroj të gjithë. A thu val, qka bani që Allahu të ngrit popullin e Lutit a.s. në qjel, sa që dhe me laqët i kanë të gju të lehme në qenve, dhe Allah i ka përmbys mbi ta, dhe ka vazhdu dënimin mbi ta me zjarë, me gurë prej zjarit mbi ata, nuk e bon një qka tjetër jashtë të mëkatit. A thu val, qka e boni që Allah të fundos në uj, Firaunin, që të fundos e trupi ti në uj, dhe digjet shpirti ti me zjarë. Mëkate që e boni Allah, subhanu tala. Qka e boni që Allah të fundos Karunin, shtëpin e ti, pasurin e ti, në tokë. Mëkate që e boni Allah, subhanu tala. Dhe Allahu shkatroj dhe shkatroj popuj të ndryshëm për shkak mëkatit që ja banën Allahu subhanu ta'ala. Jo për diçka tjetër, për shkak mëkateve që ja banën Allahu subhanu ta'ala. Prej mëkateve të ndryshme, prej kufriateve dhe shirkijateve dhe zinaz, alkoholit, edhe këshumë raf. Sa të thot një për djetarët të muslimanve, subhanu Allah, në qëfë se i shikojmë të gjitha mëkatet dhe të këqia që kanë dodhë në popujt më herët, do t'i shofim të gjitha prezente në zamanin tonë. Subhanu Allah, Allah në më shiroft. Allah në falët mëkate tonë. Këto mëkate, të vijat kuqët të cilat u shkelen nga ana e njerëzve, për të vijat kuqë Allahu Gjelle Fiula i dënoj njerëzit. I dënoj me dënim të dhemshëm. Tha Allah subhanu wa ta'ala, Alam jarau, kem ehlekna, min qablihim min karnim mekennahum fil ardi malem në mekin lekum, wa arselna sema alejhim midrara, wa gjallna lënhara të gjrimin të ahtihim, fa ehleknahum bi dhunubihim, u anshëna min ba'dihim qarnan akharin. Tha Allah subhanu wa ta'ala, a nuk shofin ata, a nuk shofin njerëzit, se si Allahu i ka shkatru popujt që kanë qenë mëherë, popujt të cileve Allahu ju dha pushtet, Allahu ju dha shumë, Allahu ju dha atë shumë sa s'u ka dha njuve, me kennahum fil ardi malem në me killekum, dhe u adërguam shiun e bolshëm për ta, begatin dhe i tyre, e mirë për ta, u al enhara të gjrimin të ahtihim, dhe lumej që levizin në nënkëmbët e tyre, që ka tha Allahu, fa ehleknahum bi dhunubihim, dhe na i shkatruam ata, dhe na i shkatruam ata, për shkak mëkateve të tyre. Kullen e khadhna bi dhembi, se cilin e kemi kap me mëkatën e tina, se cilin e kemi dënu për shkak mëkatët e tina. Dikujt Allahu i dërgoj zjarën prej mjegullave, dikujt Allahu i dërgoj britëm sa që ranë për toke të gjithë, së kur trungu i palmës së kalbër. Dikan Allahu e fundosin uj, dikan e fundosi në detë, dhe pastaj vion dënimi i dhemshëm të Allahu, te Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ajo që është mes neve dhe Allahu Gjelle Fiula, nuk ka ndonjë lidhje farafisnore. Ajo që neve në shpëton prej Allahut, ditën kur dalin para Allahut, ajo ditë ka marrë shumë shpejt, përshkak se Allahu tha në Kur'an, iqtara balin nasi hisabuhum, wa hum fi ghafletin mu'ridhun, njerëzë jësh afru momenti që ata me dhanë logarit e Allahu, kurse ata e kanë këthy shpinën. A thu valë si njeriu, a thu valë kur njeriu konsiderohet që ka këthy shpinën Allah subhanu e tala, dhe takimit me Allah subhanu e tala, janë dy raste.
ose rasti kur nuk intereson fare për fejnë Allahut subhanahu wa taala, ose rasti kur e ka mësu fejnë Allahut ama nuk punon me fejnë Allahut. Edhe pse e ka mësua, edhe pse e din, nuk punon, ja ka kthy shpinën Allahut subhanahu wa taala. Allah na ruaj prej këtyre dy gjendjeve. Pra takimi me Allahun është shumë i shpejtë. Takimi me të dërguarit të Allahut, me lejkun e vdekjes është shumë i shpejtë. Sa është i shpejtë? Ma shpejt sa mendojmë na. Ma shpejt sa fjala shpejt. Aqrabu i lejhi min hablil warid. Është ma ofër leve vdekja se sa damari i qafës, se sa lidhësja e kondurave tona, e patikave tona. Ma shpejt është ky moment. Të gjithë shkaqet që neve na bëjnë mu dënu të Allahu, Allah na ruajt, janë mëkatet, janë shkelja e vijeve të kuqe. A valla janë të shumëta, subhanallah, në këtë zaman janë të shumëta. Në këtë zaman është problematik shumë e madhe me e rujt vetën, me e rujt vetën prej faktorëve të jashtëm që na shkatrojnë neve dhe familjeve tona. Është shumë vështirë. Me paj që e realizon këtë mbrojtje, ai i cili Allahu i jep atij sukses, do të ketë shpërblimet e larta të Allahu subhanahu wa taala. Aja që na lidh neve me Allahu subhanahu wa taala është vepra jonë, veç puna jonë, kur gjatë tjetër. Kur gjatë tjetër s'na lidh neve me Allahu subhanahu wa taala. Kur gjatë tjetër nuk na shpëton neve dhe nuk na shpërblen neve të Allahu jashtë punës tonë. Jashtë veprës tonë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë të cilin e kanë ngadalsu puna e ti, nuk mundet me e shpejtu prejardhja e ti. Atë të cilin e kanë ngadalsu puna e ti për futjen xhennet, është bosëve puna e ti që të ngadalsohet futjen xhennet, prejardhja e ti. Së unë jam për filan fisit, së unë jam filan gjematit, së unë jam filani, kjo prejardhje, apo ky përkacim, nuk e shpejton me e fut gjennetin e Allahut subhanu atala. Pra është vepra jonë, është puna jonë, të cilën neve Allahu Gjelle Fiula do të na pranon, ose nuk do të pranon të Allahu subhanu atala. Sa është rëndësishme vepra, sa është e rëndësishme puna e mirë, subhanu Allah. Do të cikit dy ngjarje shumë interesante. Ata i vën Ebi Rabah. Rahimahullahu ta'ala. Ka qenë prej djetarve të mdoj të muslimanve. Ka qenë rob. E na e dim që çdoherë robët janë të nënçmuar. Janë të poshtruar, të nënçmuar, sylin e njerëzve shumë rraf. Ata i bën Ebi Rabah, ka qenë djetar i muslimanve. Ka shku para tina Sulejman ibn Abdul Meliki, Emirul Muminin, khalife e muslimanve, me djemët e ti dhe kanë fillu me e pyten për rritet e haxhit. Ta është khalife e muslimanve, me djemët e ti e pyt djetarin për rritet e haxhit. Dhe më thonë, qështë që ka dësh me i ditë khalifja. Edhe ata i bën Ebi Rabah, ja këthen kokën, edhe i përgjigjet, ja këthen kokën. Edhe Sulejman ibn Abdul Meliki, si khalife, si mbret, si i pari njerëzve, si i pari muslimanve, u thotë djemë vetë vetë ngritoni. Edhe u thotë djemë vetë vetë, mos ju kape mërzia në kërkimin lituris, se asë njëherë s'ka me haru poshtrimin që e kam shiju para këti njeri ju. Rob ka qeve. Asë njëherë s'ka me haru këtë poshtrim. Ka qenë njeri, djetari madh i muslimanve, Muhammed ibn Abdirrahman el-Aukas. Kur ka lind, krimtarin që Allah e ka kriju këtë njeri, ka qenë se si është dalu qafa, e ka pas qafën trup mbrenda, dhe i ka pas shpatlat ngritura lartë. Mund të përëndonë që këtë fotografi këti njeri ju? Edhe nana e ti, qka i thot? Thotot djali e. Ti nuk ke për të ullë me një mëgjlis, me një kuvend, ku ka njerës, vetëm se njerëzit kanë me të poshtruhe. Kanë me bohe i gare, keme qenë objekt i qeshjes, i përbuzjes. Këshiloj me diçka. Që në qofë se e ban, do të ngritë shumë lartë. Me qka këshiloj? Tha të këshiloj në kërkim të diturisë.
ky njeri, tash mund ta ta parafiturojm fotografinë e këtij njeriu, kemi këse njerëz edhe në mesin ton, se si janë fotografinë e njerëzve. Ky dietar i muslimanëve i përveli krahët në kërkimin e turistë dhe çka ndodhi me ta? 20 vjet ishte kadi i Mekës. Kadia më e madhe. 20 vjet kadi i Mekës. Me çka u ngrit? U ngrit me detyri, u ngrit me punë të mirë. U ngrit me punë të mirë. Me çka u përbos? Sulejmani ibn Abdulmeliki u përbos me ignorancën. U përbos me ignorancën. U përbos me të keqën. Pse nuk e diti filan meselën dhe filan meselën, filan meselën, dhe kjo është përbuzje, dhe kjo është nënçmim që duhet me ditë gjithë cili për besimtarve. Pra puna e mirë dhe puna e keqe i kanë ndikimet e saja. Ani pse na nuk e vërejmë. Dikush thotë puna e bona be gjunojnë dhe nuk ndodhi kur gjo. E pash një qikë në haram, së ndodhi kur gjo. Shkova në sëran, dëgjova muzikat, mi qajti vesht muzika, së ndodhi kur gjo. Vallaj, ka ndodhë. Ka ndodhë, po ti se ki vërejtë. Ka ndodhë, po ti se ki vërejtë. Si është kënë ndikim i haramit në zemrat e njerëzve, ndikimi i haramit në zemrat e njerëzve të selefi, të musliman të parë, ata e kanë vërejt me njëherë. Ata e kanë vërejt me njëherë. Për shkak si i kanë pas zemrat e gjallë dhe të shëndosha. Kur zemra është e gjallë, edhe e shëndosh, e shion, ndikon me njëherë dhimbja. Mirë po, kur zemrat të vdes, apo kur ta kape metastazën së mundje, ajo s'nin më kur gjallë. Shikoni trupat e njerëzve që janë sundë kancere dhe kanceri ka lëshu metastazë, komplet trupin. Si dhemë më kur gjatë jina. Prej dhimë të stmadhe më nuk i dhemë. Prej dhimë të stmadhe e mos njën dhimë ta. Apo, do njëherë dhimë ta në trupin e njeriut, do një pjesë të trupit arin atë shumë, sa që i bjetë fikë më, se s'nin më dhimë taj. Se shion më dhimë bja. Ashtu janë bëdhe zemrat tonë. Për kësha nuk e shiojmë na ndikimin e mëkatë. E banëm këtë mëkatë. Kur gjo së ndodhje, s'ka ndodhë kur gjo, për shkak se dhimbja e zemrës, së mundja e zemrës është qo që madhe, a që madhe, sa që mbonu, ti se vërejnë, ti nuk e vërejnë. E që na duhet neve? Neve na duhet ti pastrojmë zemrat tona. Ti pastrojmë zemrat tona prej njollave të mëkateve dhe njollave të dyshimeve dhe epsheve të cilat e devijojnë njerion nga rruga Allahu subhanahu wa taala. Fati ibn Kaimi rahimallahu taala, zemra e njerëzit, mëkatet që njeriu ja bën Allahu subhanahu wa taala, shpërndajnë te njeriu, shpërndajnë në dunjë lloje të ndryshme të fesadit. Lloje të ndryshme të fesadit, të së keqes, në ujë, në ajër, në tokë, në ushqim, në të mbjellura, gjithçka, dhe në fryte, gjithçka. Vetëm se lum ai i cili i sheh, lum ai i cili i sheh, i cili e ka zemrën e gjallë kur i bën mëkat Allahut, është që ka bëu dhe kthehet njëherë te Allahu subhanahu wa taala. Fa ibn Kaimi rahimullahu taala, zemra e njeriu të shtëpi. Nëse kjo shtëpi nuk ndërtohet me përmendjen e Allahut, nuk ndërtohet në suazat e asaj që na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo shtëpi do të errësohet. Do ta kap errësira. Dhe varësisht sa njeriu është larg Allahut, aqë do të mërë prej dozës së ngushtimit të shpirtit të tina. E sa të ngushta janë shpirta tonë ditën e sotit. E sa të ngushta janë zemra tonë ditën e sotit. Edhe pse kemi me hangër, kemi me pi, kemi vetura, kemi shtëpia, kemi të gjitha të mirat pas të cilave njeriu vrapon në këtë dunjë për të gjithë lumturinë, me gjithat lumturia mungon. Me gjithat lumturia mungon. Pse mungon? Për shkak se njerëzit janë larg Allahut subhanahu wa taala dhe larg urdhave dhe këshillave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kaimi rahimullahu taala, varësisht sa njeriu është larg Allahut, aq ngushtohet zemra e tij. Sa më afër Allahut subhanahu wa taala, aq më gjon zemra e tij. Elusim Allahun që Allah të ngjall zemrat tona. Elusim Allahun që Allah të na fal mëkatet tona. Elusim Allahun që Allah të na mëson që çdo mëkat ta shohim të madh në jetën tonë, të largohemi, të pendohemi te Allahu subhanahu wa taala. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.